Po. Pa tjetër që mundesh, po. Di që ti do të ecësh me jo, unë do të ecë me ty, edhe me këtë temë, po nëse themi që nuk jemi aty ku duhet ishim, nuk ishte kjo çfarë deshëm, ku atëherë, ku ngatrua rruga? Atëherë, jo, nuk ngatrua rruga fare, domethënë, undërpre rruga, domethënë, nuk dhe u vijua rruga që njihej, jo rruga e panjohur. Jo rruga që kërkonte mundim dhe prishje të rehatit. Domethënë, nëse neve jemi këtu ku jemi, është për shkak të vendimmarrjeve, kjo nuk ka asnjë dyshim në këtë mes. Është për shkak të prioriteteve që kemi vendosur dhe rrugëve që kemi vendosur të ndjekim, në një kohë që do të ndiqnim rrugë të tjera. Ne si shqiptar, dhe sidomos si elit politike, e cila është po e njëjta, nuk ka ndryshuar që nga 91-shi, 92-shi e mbrapa. Nëse Estonia ka ecur përpara dhe trashëgon një sistem sovjetik mbi kurriz, pra një reprezalje të madhe mbi individin, mbi pronën private të ngjashme me atë që i aplikuam neve këtu, është pikërisht sepse i rinovoi elita dhe vera, dhe çdo brez atje sjell diçka, duhet vit ajo që tha afrimi. Okej, okay, ne ishim ata njerëz që na qelloi të prodhonim diçka. Ça sollën brezat që vijnë etj. Me radhë. Por do të vitet te ajo gjëja që ça bëhet gabim në këtë vend në mënyrë të dhigushme. Sallat mbushen, patjetër që mbushen. Pse mbushen sallat me rini? Pse shkojnë të rinj, të Basha, ke Berisha, ke tjetër e ke tjetër? Sepse nuk shohin asnjë mundësi tjetër të bërit karrierë përveç se nga dora e kryetarit, përveç se nga llokma, që do t'i hedhë kryetari nga tepësia e vet. Kur e ka tepsin, ose kur do t'i vi radha për të patur tepsin. Kjo është zoologjik me këtë. Kjo është pra, domthonë, unë në çdo formë dhe mënyrë do gjej çdo metaforë të mundshme për të thënë drejt e ujku që për të thënë që po nuk u kufizua mandati i kryetarëve, nuk ndryshon asgjë në Shqipëri. Asgjë. Çdo reformë që ne flasim në drejtësi, në ekonomi, në administratë, po qëse nuk ndryshon ky koncept. Pra, mënyra që mban në dorë ashensorin social, karrierën e njerëzve në këtë vend, neve nuk kemi për të ndryshuar qasje. Do ndryshoj modeli iPhone-it që kemi në dorë, po as pak qasja, kaq po e sigurt. Dhe kjo është ajo këmbëngulja ime për të shpjeguar gjërat. Ne jemi këtu ku jemi sepse nuk kemi ndryshuar klasën politike. Dhe ti e di atë batutën e famshme se ngelim duke e thënë që duhet ndryuar njësoj siç ndryohen pelenat për të njëjtat arsye, me shpejtësi. Kjo të çon përpara, nuk po diskutoj shumë Petrin këtu që thotë distractive creation etj. Me radhë, nuk po hy fare në këtë tema. Po e bëj shumë të thjeshtë. Problemi jon është i joni, i askujt tjetër. Ne kemi vendosur të ngelemi më të prapambeturit në Ballkan. Shembuj për të ecur përpara sa të duash. Starti, jam dakord me Ilir, nuk ka qenë kurrë i barabartë, po në 1912-ën ne 900.000 banorë ishim kur fituam pavarësinë nga Perandoria Otomane. Edhe pas Kosovës. Domethënë grekët e kishin fituar gati një shekull më parë. Serbët çik më mbrapa. Sa jemi neve sot? 2 milionët, ë? S'kishim shkollë. 2.800.000. Grekët janë 10 milionë, serbët janë 5 milionë në mos 8, nuk e di se sa është ajo që diskutojnë ata. Pra ishim më kollajt arsimoshëm pra, nëse ishim më pak. Vendimet tona të marra, mënyra se si sillemi me njëri tjetrin, e me radhë, mënyra se si e kërkojmë karrierën, suksesin nga vepra jona apo nga dhurata e dikujt tjetër, na ka mbajtur këtu ku jemi. Po qëse ne nuk e ndryshojmë këtë gjë, duke ndërprerë nyjen gordiane të përhershmërisë të tipave, të Bashës, të Berishës, të Ramës, të Metës etj. Me radhë, neve do ngelemi këtu ku jemi, në mes, anës detit të palar, anës dritës të papar. Dhe ajo periudha që thot Iliri, ka qenë një periudhë që ne kanë nxjerrë nga harta krejtësisht në ndryshim nga Jugosllavia e me radhë. Ne dolëm nga harta, ne nuk ishim në hartë.